Përshëndetje të nderuar teleshikues, po japim edicionin e lajmeve në televizionin 4+. Një banor nga Këmishta i Bashkia Divjak është përplasur me barierë në autostradës. Shtetas ishte në efektin alkoli dhe aktualisht ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Sot ka ndodhur një aksident i rënë në bypassin e Lushnjës. 34-vjeçari Emiliano Cauli, banues në Këmishtaj të Bashkisë Divjak, duke u dhëtuar me motociklet, ka humbur kontrollin duke u përplasur me barierën ndarëse të autostradës. Cauli është transportuar me urgjent në spitalin e Lushnjës, ku ndodhet në kujdesin e mjekëve të repartit të kirurgjisë. Policia dhe grupi jetimor në vend ngjarje po punojnë për zbardhjen e shkaqeve të aksidentit dhe po disiplinojnë trafikun. Nga të dhënat paraprake, 34-vjeçari ishte nën efektin e alkoolit dhe nuk mbante kask mbrojtëse në kokë. Plakët e marra janë të shumta, por mjekët pohojnë se është jashtë rrezikut për jetën. Motocikletat e këtij lloji nuk lejohen të udhëtojnë në autostradë pasi nuk përmbushin parametrat për të lëvizur në këtë lloj rruge. Një 32-vjeçar nga Korea ka tentuar të vjedhë zyrën postare të fshatit, por shpejt ka rënë në prangat e policisë. Materialet procedurale i kanë kaluar organeve të drejtësisë për veprime të mëtejshme. Një shtetas 32-vjeçar vihet në pranga nga policia e komisariatit të Lushnjës pasi tentoi të vidhte para në zyrën postare të fshatit Gore. Sipas policisë, ky shtetas ishte me precedent penale të mëparshme në fushën e vjedhjeve. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Lushnjë, pas njoftimit të marrë për një tentativë vjedhje në zyrën postare, kanë shkuar menjëherë në vend ngjarje si dhe kanë organizuar punën me qëllim identifikimin dhe arrestimin e autorit të këtij rasti. Nga veprimet e shpejta operacionale u arrestua shtetasi SAG 32 vjeç banues në fshatin Gore, Lushnjë, pasi dyshohet se ditën e djeshme ka thyer deri në zyrën postare në këtë fshat, kanë tentuar të vjedhë shumën e parave që ishin në këtë zyrë, por nuk ka arritur ta kryej vjedhjen. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm fier për veprimet të mëtejshme për veprën penale vjedhja mbetur në tentativë. Apollonia është parku arkeologjik më i vizituar nga turistët e huaj. Drejtoresha e parkut thotë që këtë vit pritet që të rritet 20% numri i vizitorëve. Apollonia vijon të mbetet një ndër parqet arkeologjike më të vizituara në vendin tonë dhe frekuentimi është i lartë nga vizitorët vendas dhe të huaj. Sipas drejtoreshës së këtij parku, Ornella Dyrmishi, krahasuar me të njëjtin periudhë të vitit të kaluar, ka një rritje me 20% të numrit të vizitorëve, e kjo lidhet edhe me heqjen e masave shtrënguese pas situatës pandemike. Ky vit në fakt ka filluar me një fluks intensiv vizitorësh që nga fillimi i vitit. Nuk kemi vënë në re një rënje siç kemi pasur vitet e tjera. Këtë vit kemi shumë herë më shumë vizitor, duke krahasuar me 2022-shin, jemi mbi 20% vizitor më shumë deri tani. Meqofse për të njëjtën periudhë që jemi tani, kemi pasur 9800 vizitor, deri tani kemi 16000 vizitor. Pra, jemi goxha më lart në krahasim me 2022-shin. Kjo për faktin që të gjitha vendet tani janë free në lëvizje. Vizitorët që vinë nga jashtë e kanë Shqipërinë si një trend të ri, jo vetëm për trashëgiminë e saj kulturore, por dhe për gjithë hapësirën, duke filluar nga parqet natyrore, Bregdeti dhe qytetet që janë në trashëgimi e UNESCO-s. Investimet në trashëgimi janë të shumta, përveç Ministrisë së Kulturës, e cila ka investuar me bonusin e jetëzimit, i cili është shumë i rëndësishëm në fakt për trashëgiminë kulturore. Në gjithë territorin e Shqipërisë, njëkohësisht ka investuar edhe në qarkun e Thjerit. Kemi edhe investim nga Bashkimi Evropian ose nga institucionet ndërkombëtare si mund të jetë Bergji. Apollonia këtë vit mund të ketë këtë vit edhe vitin tjetër mund të ketë ndërhyrjen në territor për sistemimin e shtigjeve natyrore dhe njëkohësisht me sistemimin e parkimit që ngjendet në pjesën fundore të parkut, ku do ketë gjithë zonën e shërbimit dhe pjesën e ndërhyrjeve që ka nevojë për shërbime ndaj turistëve, për informacionet dhe për sistemimin e makinave, të cilat nuk do lejohen më të vendosen ku është aktualisht parkimi i parkut. Fieri në interesin e tij synon kthimin në një destinacion turistik jo vetëm për turizmin arkeologjik, por edhe të bregdetare e agroturistik, duke u përfshirë në guida dhe vizitorëve vendeve të huaj, ndërsa gjatë muajve të verës pritet edhe nisja e gërmimeve të reja për të sjellë gjithmonë e më shumë objekte për të parë nga vizitorët.
për ndërkombëtarët, zgjedhjet e 23 prillit për veriun e Kosovës nuk siguroi një të ardhme të shëndrueshme. Në një deklaratë të përbashkët, ata i bën thirrje palëve që të gjejë një zgjidhje politike afatgjatë. Shtetet e Bashkuara, Franca, Italia, Gjermania dhe Mbretëria e Bashkuar kanë shprehur shqetësimin e tyre për zgjedhjet lokale të mbajtura në veri të Kosovës me 23 prill. Përmes një deklarate të përbashkët, këto shtete u kanë bërë thirrje të gjithë aktorëve që urgjentisht të punojnë së bashku drejt një zgjidhjeje që siguron demokraci të qëndrueshme, përfaqësuese dhe pjesëmarrëse në këto komuna. Deklarata e Kuint erdhi një ditë para sekretari i ri i Mitrovicës së Veriut, Erden Atiç, të bëjë betimin në ndërtesën e kësaj komune. Duke theksuar nevojën për të shmangur veprimet apo iniciativat që nuk u shërbejnë interesave të popullit apo përkeqëse intencionet, deklarata e përbashkët thekson se kryetarët e sapo zgjedhur të komunave dhe kuvendet komunale duhet të përmbahen nga ushtrimi i kompetencave për te mandateve të tyre administrative. Të gjitha paleve të përfshira u kërkohet të përmbahen nga përdorimi i forcës ose ndërmarrja e veprimeve që ndezin intencionet ose nxitin konfliktet, thuhet në deklaratë. Shtetet e Kuint, duke theksuar mbështetjen për dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, potencuan nevojën për progres urgjent për krijimin e komunitetit apo asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Dalja në zgjedhje në komunat veriore të Kosovës ishte pak më shumë se 3% dhe dy komuna u fituan nga kandidatët e lëvizjes Vetëvendosja dhe udhëheqjen e dy të tjerave e morën kandidatët e Partisë Demokratike të Kosovës. Të dielën më 21 maj Greqia do të zhvillojë zgjedhjet e përgjithshme. Ish-kryeministri Alexis Tsipras dhe partia e tij pretendojnë fitore e nëse kjo ndodh, ai do të marrë drejtimin e qeverisë së ardhshme. Kreu i partisë së majtë greke Syriza dhe ish-kryeministri Alexis Tsipras po kërkon të rimarë pushtetin në zgjedhjet e përgjithshme që mbahen këtë të dielën më 21 maj. Zoti Tsipras erdhi për herë të parë në pushtet në vitin 2015 kur ishte vetëm 40 vjeç, duke u bërë një nga kryeministrat më të rinj të Greqisë. Tashmë ai po synon të rikthehet sërish në pushtet duke akuzuar rivalin e tij zotin Mitsotakis si përgjegjës për shumë nga problemet me të cilat po përballet Greqia. I shkolluar për inxhinieri ndërtim, ai u përfshi në politikën e majt që kur ishte student. Në atë kohë ai ishte anëtar i Partisë Komuniste. Zoti Tsipras u bë kryetar i Syrizës në vitin 2008 dhe një vit më vonë u zgjodh deputet i Parlamentit Grek. Si kryeministri ai doli kundër masave shtrënguese dhe programit të ndihmës prej 240 miliardë eurosh të ofruar nga Bashkimi Evropian dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, të cilat shkaktuan sipas tij një krizë humanitare në Greqi. Pas disa muaj debatesh të forta me vendet e tjera të eurozonës, zoti Tsipras u detyrua të pranonte kufizimet që garantonin kontroll mbi kapitalin e më pas organizoi një referendum lidhur me paketën e shpëtimit financiar, duke u kërkuar grekëve ta refuzonin atë. Gjatë kohës që ai shërbente si kryeministër në vitin 2018, Greqia i dha fund një mosmarrveshje të vjetër me Maqedoninë e Veriut mbi çështjen e emrit të kësaj të fundit. Zoti Tsipras ka kritikuar qeverinë e zotit Mitsotakis me mënyrën e trajtimit të inflacionit dhe ka deklaruar se partia e tij Syriza do të rispaga dhe pensionet si dhe do të mbroj punëtorët. A i ka premtuar se nëse fiton zgjedhjet në 50 ditët e pare të pushtetit, do të rispagën minimale mujore në 880 euro. Po kështu partia e tij ka premtuar të ullë orët e punës në javë nga 40 në 35, si dhe të rrisë më njëherë pagat e sektorit publik me 10%. Në janar të këti viti, zoti Tsipras paraqiti një mocion mosbesimi në parlament kundër qeverisë konservatore të kryeministrit Mitsotakis, lidhur me një skandal përgjimi. Për 6 muaj të fundit, qoqëria greke ka jetuar në mes të një skandali të pashembullt, ka thënë zoti Tsipras, ndërsa paraqiste mocionin e mosbesimit, të cilit kryeministri Mitsotakis arriti të mbijetoj. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.